الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد فلندريم دخان الله جل جلاله يتلنا بغطاي مثيرة تي اتسلات يان تشمتا ساتشتا الله هنا قرآن نصر إبراهيم وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها مدفرتيت الله إذا يوفى تجثا أتو برتسلات يبطت نفوي Pra Allah në ka dhënë të gjitha sendet që i plëcu nevojat tonë. Wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. E nëse jo dëshironi me i fut logari të mira që i ka dhënë Allahu juve, ju s'mundi me numërullu. Se janë të shumëta. Salat e salam e qofshin bi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, bi familjen e ti, bi shumë të ti dhe gjithë muslimant që e pasonin dhe pasoj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam deri ditë në gjikimit. Allahumma amin. Dje folëm për pikat në të cilat jo besimtarët e kanë kundështu pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam në mohimin e Allahu xhalla xhelaluhu në çështjen e uluhijes, në çështjen e botës tjetër dhe pikat që i cekëm dersin e kaluar. Sot t'i përmendim mënyrat se si janë mundu jo besimtarët ta pengojnë dhe ta luftojnë thirrjen që ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra si janë mundu, çka kanë vepru për ta ndalë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe na çdo herë kemi thënë që në çdo pikë që na e cekim, që ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ajo është e vazhdueshme. Kjo ka ndodhur, kjo që i ka ndodhur pejgamberit alaihi salam, këtë që na më cek na tash, kjo i ka ndodhur pejgamberve më herët. Dhe kam i ndodh besimtarve më vonë deri në kiamet, vetëm se figurat ndryshojnë. Kurse loja është e njëjtë, figurat ndryshojnë, kurse taktika është e njëjtë, orvatja është e njëjtë, mundja është i njëjtë, qëllimi është i njëjtë, me ndal dritën e Allahut xhela xhelalu. E Allahu çka tha? Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Jo besimtarët dëshirojnë ta fikin dritën e Allahut me gjuhët e tyre. Mirpo Allahu nuk do diçka tjetër, vetëm se ta plotson dritën e tij. Vetëm se ta vërteton dritën e tij, Allahu subhanahu wa taala. Pasi që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam filloi haptazin me bothirje në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, jo besimtarët më njëherë i përvelën krahët për ta pengu Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Pika e parë që ata u munduan dhe që ata e dinin mirë që nëse realizojnë këtë pikë kanë me kry punën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo është pika në të cilën mundohen shumë jo besimtarët të realizojnë tek besimtarët. Cila kjo pikë? Pikën kryesore dhe të parë që ata u munduan të realizojnë karshi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe karshi fesë islame ishte që t'ja hekin, t'ja largojnë mbrojtjen. T'ja largojnë mbrojtjen. Kush ishte mbrojtja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Kush ishte krahu i djathtë që mbronte pejgamberin sallallahu alajhi wasallam? Migja i tij Ebu Talibi. Migja i tij Ebu Talibi, i cili kishte autoritet, i cili kishte nam, te cilit i ecte fjala në kabilën e tij, edhe pse Ebu Lehebi ishte armiku më i madh i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ishte xhaxha i tij, nga ana tjetër, axha tjetër Ebu Talibi me axhallar tjerë, me kusherit tjerë të fisit Beni Hashim, të gjithë u zotuan se kanë me mbrojt pejgamberin e Islam deri në fund. Edhe pse Ebu Talibi nuk ishte në fenë e pejgamberit e Islam. Dhe i tha pejgamberit e Islam, unë jam njeriu i cili më shpejti nxitoj me të ndihmu tyje. Jam njeriu që më shumë ti kam dëshirë me ndëgju fjallën tante, për shkak se fjalla jota është fjallë e drejtë, ti nuk e gënjy asnjëherë. Ti kur flet, flet mirë, flet drejt, je i drejt, cilësit e mira. Mirë po, në vetën timbe e ndë nuk e gjej gati me pranu fejnë tënde. Mirë po, ti vazhdo punën tënde. Ti vazhdo me thirë në islam, unë e kam e të mbrojt, unë e kam e të ndihmu, unë e kam e të përkra, ama nuk jam fejnë tënde.
Dhe kjo është subhanallahu një çudi e madhe, si Allahu xhela xhelalu e ka bëu kështu Abu Talibin që ta mbrojë pejgamberin Islam deri në fund, deri në vdekjen e tij. Dhe zaten filluan problemet e mëdha për pejgamberin Islam në Mekë kur mos i vdiqë Abu Talibin, se i shkoi mbrojtja, i shkoi krahu i fuqishëm, i cili e mbronte pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. E çka dashën e bëu Kurayshit? Kurayshit shkuan te Abu Talibi. Dhe banën rigjan ta dhe lutën ata që të largohet edhe ja dhanë një propozim. Ama Abu Talibi ka qenë thash njëri me autoritet, njëri menqër, njëri me nam, s'ka qenë njëri thjesht. I thanë Abu Talibit, e kemi një djaloshna nga fisi jon, nga një prej fisëve në Mekë, i cili edhe ai ishte i njohur për bujarinë e tij, për mirësinë e tij, për edukatën e tij, për moralin e tij. Ishte i njohur, djalë i mirë. Thanë, ta japim djalin ton, na jep djalin tuaj. Abu Talibi çka u tha? Tha, ofertën të cilën e kene dhënë është ofertë për të çuditë, për të habitë. Tha, të ma jepni djalin tuaj, të a ushqej, të a rriti, të a edukoj, e të a jap djalin tim, ta vritni, ja? Po kush e pranon këtë ofertë kështu? Kush është ai i çmendur që pranon këtë ofertë? Dhe i largoi Abu Talibi. Mirë po, çdo herë kur vinte Abu Talibi ishte interesante, se çdo herë Abu Talibi i mirte me të mirë, i përkthelte edhe i përcjellte për shtëpisë. Dhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme për që duhet me pas kujdes besimtarin këtë çështje. Domethënë këtë çështje të mëdha të fesë Allahut subhanahu teala, besimtari më qen akull i ftoftë. Mos më qeni vrullshëm. Më koni ftoft. Me rëndësi me kry punën. Një muhabet, dy muhabeta, ditën e mirë, puna me ecë rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Puna me ecë rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Ata u munduan për të largu Abu Talibin dhe kjo taktik dhe kjo loj ekziston çdo herë mes jo besimtarve edhe mes besimtarve. Ata çdo herë mundohen, edhe në zamanin tonë, ata çdo herë mundohen që prej hoxhallarve, prej dietarve, prej thirrsave të dobishëm, të cilët kanë bereqet në thirrje, t'i largojnë njerëzit të cilët e ndihmojnë ata. T'i largojnë ndihmuesit. E kur t'i largojnë ndihmuesit, ka kry puna. Pejgambert s'në kanë bo punë nda vetë pa ndihmues. Pejgambert, Allahu subhanahu wa taala e dërgoi pejgamberin selam sahabët. Dhe sahabët ishin grushti i fuqishëm i cili ndihmoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me ethira rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Isa alaihi salam kërkoi prej Allahut ndihmues dhe ishin havarion që të cilët ndihmuan. Dhe çdo pejgamber i ka pas ndihmues të tyre. E ka prej pejgamber të cilët s'ka pas shumë ti thuash bereqet në thirrje, domethënë kur ka thirrje, s'jan përgjit shumë veta, për shkak se s'ka pas shumë ndihmues që ndihmojnë në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. E shoqët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çfarë i tha Muhamedit sallallahu alajhi wasallam? I thanë ja Rasulullah, ti veç ecë, si të udhnoish ndeti me hyjnë edhe ndeti kena me hyje. Ti veç urdhno, ti veç trego çka më bën. Dhe e realizuan premtimin që ia dhan pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Tha Allahu në Kur'an, min al mu'minin rijalun sadaku ma ahadullah alayh, faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Fundi ajetit është shumë e rëndësishëm. Ky fundi ajetit na tregon neve fotografinë e sahabëve. E që na mungon neve shumë zamanin tonë. Allahu na bof me qenë nga kjo cilësi e sahabëve. Allahu tha, ka prej besimtarëve burra, të cilët e realizuan premtimin që ia dhan Allahut. Çfarë premtimi dhan Allahu subhanahu teala? Ata i dhan premtim Allahut nëpërmjet pejgamberit alayhis salam, se ia dhan besatimin që kanë mbrojtur dhe mendimuar deri në fund jetës së tyre. Tha, prej besimtarëve ka burra të cilët e realizuan premtimin që ia dhan Allahu. Disa prej tyre e kryten. Ran shahida ose vdiqën. Wa minhum man yantazir. Dhe disa tjerë janë duke prit. Wa ma badalu tabdila. Ama nuk kanë ndryshuar as pak. Kjo pika është shumë e rëndësishme. Janë të prit. Do tjerë kanë vdek, do kanë shku te Allahu subhanahu teala. E kanë sos punën. Do tjerë janë të prit me kryet deri në fund. Ama kjo e pritmja e ka një cilësi. Wa ma badalu tabdila. Dhe ata nuk ndryshuan hiç. Allah na bof mos më ndryshuo hiç. Me qenë të qëndrushur në fenë Allahu subhanahu teala deri në momentin kur ajo shfitën
Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra, jo besimtarët mundohen që prej thirrsave, sa do qoftë thirrsi, me thirrën e ti, ti largon ndihmuesit prej tina. E në qoftë se e ban këtane, ndalen, nuk ndalen. E bëjnë pastaj hapin tjetër. Të bëjnë njerëz të cilët proklamojnë kundër tyre. Të bëjnë njerëz, të nxjerrin pah njerëz, prej ku do qofshin ata, çfarë do në cilë qofshin ata, me luftu thirrjen e Allahut subhanu tala, me luftu fejn e Allahut gjelle gjelaluhu. Kjo është luft e vazhdushme, Allahu tha në Kur'an. Këto realitete që na i lexojmë e ceki dhe potencoj edhe njëherë. Këto realitete që na i lexojmë nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, na nuk po bëjmë kur çdo tjetër, vetëm se po lexojmë, po e përkthejmë atë që kanë shkruar dietarët dhe po mundohemi me paraqit fotografinë e kohës tonë, që mos të habitemi se çka është duke ndodhur. Allah tha në Kur'an: "Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yarudukum an dinikum in istata'u." Ata në vazhdueshmëri vazhdojnë pa unar, vazhdueshmëri ju luftojnë juve që t'ju largojnë prej fejes in istata'u, në çfarë kanë mundsi. Allahu me këtë ajet dhe ajet tjetër në surën Anfal na informon neve se ata në vazhdueshmëri na luftojnë ne. Diku thotë, "Jo, be, ato na dojnë neve." Ato në dojnë, ato kanë qef për harmonin dërfetar, ato kanë qef për harmonin dërnacional, ato kanë qef, ato janë, ato në dojnë, nuk në urejnë. Nuk ka mundësi. Për shkak se Allah ka thonë vërtetën. Ata për paraqesin dashuri për besimtarta. Për në qëfë se ata paraqesin dashuri për besimtart, Allah për në thotë, ata sjudoj njuve, ata ju luftoj njuve. Ta shku që ka thonë vërtetën, Allah apo ata? Allah ka thonë vërtetën. Ata e kanë maskë. Ata e kanë mos kur dojnë me paraqit para besimtarës se na ju dojnë a juve. Se shkak se Allah tha, ata në vazhdueshmëri ju luftojnë me ju largu nga rruga Allah subhanahu wa taala. Alladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, fasayunfiquna thumma takun alayhim hasra thumma yughlabun, walladhina kafaru ila jahannam yushrun. Jo besimtarët shpenzojnë pasurinë e tyre. Mani men, kur njeri e shpenzon pasurinë, tjera sinë çka ka këtë jetë. Se ranë është pasurin me edha. Dhe jo rasish Allah në Kur'an, kër i përmim besimtarët e devoqën, që ka thot? Ata cilët luftojnë në rrugën e Allahut, bi emwalihim u enfusim. Gjdo herë përmim pasurin dhe vetët e tyre. Pasurin dhe vetët. Pse? Por shok se njeri vetën e lekeq për pasurin. Njeri, trupin e vetë, e lekeq, e shkatron trupin për pasurin. E kur të ave pasurin, vetën mos, se banë e sapit. Pasuria shumë rëndësishme. Allah thot, jo besimtarët e shpenzojnë pasurinë e tyre për mi largu njerëzit nga rruga Allahu subhanahu wa taala. E shpenzojnë. Kur kjo? Në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Sa herë ka zbrit ajeti? Fese yunfiqunaha. Edhe kanë me shpenzu krejt. Ata kanë me dhon krejt. Thumma takunu alaihim hasra. Në fund i gjithë investimi, a shek investim që jo maramend në dunjë. Investim si asnjëherë më parë në sfera më të ndryshme. Në fund, ka me qenë zhgënjim. Thumë me ju glebun. Dhe pastaj, kanë me humbë, kanë me pësu disfalë. Besimtar kanë me fitu. O ledhina këtharu ila gjehenneme, ju hëshërun. Jo besimtar të Allah në gjehennem kam i qunë. Ama një pikë shumë rëndësishme. Se jo besimtar, po e investoj kanë këtë që ka kanë, me i largu besimtar për rrugës Allah. Ta është bëja një pitje vetës tënde. Sa ti investon me mësu fejën tënde? Jo me po di qka? Jo me dhonë mund, jo jo. Sa ti investon edhe mërë telefonin, edhe hinë të shejkh Google-i. Mas pak ti, që mëna me bona, ona me hinë Google, edhe mu interesu për fejnë islami. Qka është islami, qka është imani, qka është ihsani, qka është namazi, qka është agjerimi, qka është besimi. Me mësu fejnë tante, atë të cënë ti e ki obligative, sa? Kjo e para. Pastaj në qofë se e ki mësu, sa ti jep mund, me eduku familjen tante në fejnë Allah së në pastaj sa ti jep mund me eduku shoqërinë tënde ku ti jeton, sa të kish mundësi me i largu prej degenerimit, punëve të qijave, drejt Allahut subhanahu wa taala. Me këtë ka Allahu subhanahu wa taala. Na kemëron testet e para, ose te kurse kemi të parën, ka më munguar edhe e dyta dhe e treta, gjithçka ka më munguar. E jo besimtarët janë të pandalshëm. Pse janë pandalshëm, e dini? Për shkak se ai madhi i tyre, Iblisi, e jo besimtarët janë punëtorë të Iblisit.
në pengimin e dritës a Allahu subhanu ta'ala, iblisi i tha Allahu subhanu ta'ala, do të vazhdoj, të luftoj, bita Ademit, për deri sa ata e kanë shpirtin në gjoksat e tyre. Do më thonë, ajo pika e fundit e shpirtit kur do me dalë, teri në atë pik, teri qëtë moment, shejtani mundohet për deviju për njësë Allah, s.a. E para ati momentit, la e zalun, vazhdimisht, vazhdimisht, që banal, ti nalës, po, ti e ban një tur, një punë e ban, pa të thotë të pushoj pak, me bëhat punën tjetër, të pushoj pak. Falë dyre qatë namaz, të thotë të pushoj pak, mi falë dy tjera. Jep se dhe kotë, punoj pak, shash tjep se dhe kotë tjetër. Se cilën punë që na e bëjmë një punë, pushojmë pak për punën tjetër. Shejtani, në kundër tërë, a i nuk thotë, pushoj pak, të filloj devimi tjetër. Ndalët këtë devim, së me banë, dhe këtë tjetëri. Hiq panar. Hiq panar. E përshkak se është lufta, hiq e pandalshme, përshkak se është lufta prej anës e iblisit ndaj besimtarve, në ushtarët e ti prej njerëzve dhe gjimve, e pandalu ndaj njerëzve, ndaj besimtarve, për shkak se është kështu fotografia, statistika, ditë në gjykimin kanë me qenë. Një, në gjennet, 999 zjarë gjennemit. Një në gjennet, 999 në zjarë të gjennemit. Pra, kështu jo besimtarët mundohen me i largu ndihmuesit e thidhjes në rrugën Allah s.w.t. që tjetë pastaj dietari, apo tjetë hoxha, apo tjetë thivsi, apo tjetë mujahidi që lufton rrugën Allah s.w.t. tjetë vetë, pa ndihmues. Dhe pa tha kur jetë vetë, na e dim shë gjendja kur jetë vetë dikush në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pika tjetër që ata janë mundua, me qenë se nuk arritën të bindin e Ebu Talibin për me largu për pejgamberin e Islam dhe ta vrasin, atëherë shkuan në planin B. Cili ishte plani B? Plani B ishte shtrembërimi i fejtë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Thidin që e bëndë të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ata i përverën kratë për ta shtrembëru. Duke etiketu me etiketime më të ndryshme. E tash ne kemi cek, dhe do të vazhdojmë me e cek, para me ndoni një njeri i cili deri dje ka qenë më i mirë në qytet, jo në mahallë, jo në komunën e vetë, në qytet, komplet qyteti Mekës, më i miri pejgamberi Islam, më i dalluari, më i dashuri, më i besueshmi. Nuk ka dikush vetëm se ka lavdëru pejgamberin sa stem. Para në çka ky njeri, deri ditën që e ka vë thirrjen, shef tazi ka qenë më i miri. At ditë që ka dalë haftazi, at ditë që ka dalë haftazi dhe na cek, se pika e parë kryesore në thirrjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Dhe na kështu i plasojmë argumentet e Allahut që në këtë mënyrë të bëjmë të qartë rrugën e kriminalëve. Pra pikë kryesore në davet, në thirrje, pejgamberi sa më ka pas, me e bëjmë të qartë rrugën e kriminalëve. Cila është sistemi, cila është rruga e kriminalëve dhe kush janë kriminalët? Që më ka thënë njerëzve, largoni prej krimit dhe kriminalëve dhe vazhdoni rrugën e Allahut subhanu teala. E tash kur të dalë karshi kriminalve, a ka me të lanë rahat ato? Ti me qenë njëri më i mirë, më i dashur për ta, në moment që ti anis me aqit zethat me i danë, të lufton se cilin. Të lufton edhe më i afër mi jopë. E pejgamberi e sëmë ka qenë më i dashur në Mekke. A ditën e parë, kur filloj të anëzirën pa krimin, cilin krim? Krimin që ata e bërën karshi Allah, subhanu teala. Për shkak se krimi më i madh, edhe kriminali më i madh, është ai cili i bën shirk Allahut subhanuhu teala. Kjo është krimi më i madh. Njerëz sa kur i thosh krim, e mendojnë vrasjen, vjedhjen, plaçkën, kujt diçka mendojnë kazino, edhe kështu me radhë. Krimi më i madh, mëkati më i madh, e keqja më e madhe është me i bë ortak Zotit ta. Kjo më e madhja. Këto të tjera të mposh janë kur xhon gat kësaj. Si pa alkool, pa alkool. Me pi gjithë ditë, hiq panal, mos me lëshu hiq burën, çeshmën e burrës me lëshu me pije, nuk është kur gjo ka që shirë këtë Allah, s.w.t. Pse, sa të dush me pije, ditën e gjikimit, Allahu të dënon me dënimin e tina që ti e ki meritua, edhe pastaj del për gjehnemit, shkon gjenetin Allah. Pse ke qenë besimtar? Ama në qoftë se i ban shirë këtë Allah, s.w.t. Më u bo njeri maj sjatë shumë,
ma i edukum, ma i mirë në qytet, që si aprish kërkujna, që së një atë zani dhe kur flet, nuk bënd dobi të Allah Gjellë Gjellalu. Pse? Për shkak se Allah thonë në Kur'an, inna Allah e la jaghfiru ay yushraka bihi wa jaghfiru ma dune dhalik li men yasha. Allahu nuk ja fal as kujt që i ban shirk, dhe Allahu fal gjithçka pas shirkut. Krejt, krejt i fal Allah subhanahu wa taala. Veç pse i ban shirk. Allahu Gjellë Gjellalu. E në këtë thirje, kur pejgamberi së stëm, filloj haptazi, ta paracet, ta kumpton fjallën e Allah subhanahu wa taala, e me plasimin, dhe transmitimin e fjallës a Allah subhanu wa ta'ala automatikisht e bëjke të qartë rrugën e krimit dhe të krimin e elve, ata i përvelen kratë për të shtrembëru thirën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E parandur e tash kjo fotografie këti njeriu të mirë, të bukur, të dashur, të besushëm në Mekke, del në mahal, del në qytet, i thojnë, qërë ki budala, qërë ki i qmenduri, qërë ki sejrbasi, qërë ki poeti, kjo është e randë. Me të thonë një, dy, tre veta, ka përcen, se problem. Ama kur thonë ketë, veç me dalë më halë, edhe me të avot shumë e gjishë, pa thonë kur gjo, ketë, ketë njerët me të avot me gjishë të je, shka, bëve, supone, shka ndodhe. Ja njës me të kopë një farë stresi. Para me ndohë ata me bo propagandë kundër te. Pse? Vetëm se ti e realizon fjallën e Allahu subhanu wa ta'ala. Dhe kjo luft që ata mundua me luftu pejgamberin së stem, kjo është e vazhdueshme zamanin tonë. Çdo dietar, çdo thirrës në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, i cili e plason fjalën e Allahut dhe me këtë plasim e zbulon, e bën të qartë haptazi para njerëzve rrugën e kriminalëve, sistemin e kriminalëve dhe kriminalët, kriminalët s'kan më rahat. Kriminalët nuk rrinë rahat. Ose me selamet të shtëpia, ose me akuza, ose me vrasje, ose me burgosje, ose me dëbim, ose opcionet të ndryshme. Mirë po, ata nuk rinë rahat. Pse? Për shkak se kështu është sistemi kriminalve, është i qartë dhe i larguar nga sistemi Allahut subhanahu wa taala. E cila ishte thirrja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për të cilën ata e armicuan shumë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Çka bani? Çka thirrri pejgamberi sa? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ecte në për pazar, ecte në për rrug, edhe na atë ditën e parë kur i thiri mbi atë kodrën, çka u tha? Tha, o filan, o filan, o filan kabile, o filan fisi, shpëtojeni veten tuaj prej zjarmit të xhenemit. Shpëtojeni veten tuaj prej dënimit të Allahut për shkak se un nuk muj me ju ndihmu të Allahut diçka. Dhe pastaj dilte dhe ecte në pazar dhe thonte të njerëve, "Qulu la ilaha illa Allah tuflihu." Thuni la ilaha illa Allah keni më shpëtuar. Thuni la ilaha illa Allah keni më shpëtuar. Tash çka fjala subhanallahu, paska po vë diçka të madhe, edhe na po thonë me mbet musliman të sotshmit. Më i thon njerëzve, thuni la ilaha illa Allah keni më shpëtuar edhe veç me kaç. O thonë po ja, la ilaha illa Allah sa dush tuj nuk të rrejnë kërkush, të problem. Pse? Për shkak se thot Muhammed ibn Abdulwahhab rahimahullahu taala. Mushrikët në kone pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kanë kuptuar domethënien e fjalës la ilaha illallah më shumë se shumë musliman të zamanit tonë. Për shkak se kur pejgamberi sa më ka thonë thuni la ilaha illallah, ata e kanë kuptuar çka do të dosh me thonë. E kanë kuptuar çka do të dosh me thonë. Qose i thotë deri pejgamberi thuni la ilaha illallah, ai jo një herë, i merr të spit 100 herë thotë. Aman tyve dit diçka për fjalën la ilaha illallah. Ati thot la ilaha illallah, ati nuk e fal namazin. Ati thot la ilaha illallah, nuk ka gjen Ramazan. Thot la ilaha illallah, i van shirk Allah. Thot la ilaha illallah, i ban 1 milion zullum, 1 milion këqija. Pse? Për shkak se nuk është zbe, është haruar dituria mbi fjalën la ilaha illallah. E pejgamberi sa stem veç me këtë fjalë i ka tensionuar tepër ata. E tensionimi i tyre, lufta e tyre, ka shi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për shkak fjalës la ilaha illallah, neve çka argumenton? Ne argumenton se kjo fjalë është shumë e madhe. Dhe pas kësaj fjale është një përgjithësi shumë e madhe. Pas kësaj fjale ekziston komplet Kur'ani. Çdo sen çka është në Kur'an qëndron pas fjalës la ilaha illallah. Çdo sen, pa përjashtim, qoftë urdhër, qoftë ndalesë, qoftë moral, qoftë etikë, edukat, krejt kanë të bëjnë me la ilaha illallah.
Ti kur thu la ilahe illallah Muhammed Rasulullah, e që ki thonë? Ti ki thonë, une dëshmoj, shprehe me gjuhën time, dëshmoj me zemrën time, se gjithë shka të shka është në Kur'an, ka me realizua. Kjo do me thonë, la ilahe illallah. Nuk ka Zot i cilë meriton të adhurohet pas Allahut dhe Muhammedi, sallallahu alaihi wasallam, është dërguar i Allahut. Këto dy dëshmi do në me thonë, çka ka në Kur'an ka me bërë? Shkurt, pa i hi definicioneve, la ilahe illallah, Muhammed Rasulullah do në me thonë, çka ka në Kur'an, unë kam realizuar. E tash ti, para shëve të sonë një pytje, pa është Allahim, që tash në Ramazan, ti sa realizonat të shëve Kur'an, se jashtë Ramazanit me adin, shë gjendje. Që tash në Ramazan, sa ti mundohesh me realizu atë që ka në Kur'an. Vështë më bërë një Allah. Ti parashën një në vetës pyqe vetës të ndë, a dimi lezu Kur'an? Ti njerë një pyqe për në vetës, a dimi lezu Kur'an? Në qofë se dimi lezu Kur'an, vetë një pyqe tjetër, qysh lezën Kur'an ti? A vesh mi kalua? Pse ka orë Kur'an? A ka orë vesh me kalua? Vesh me lezu që ashtëre? A është nda, a është ka orë Kur'ani? Për me nabot tërbije në jene. Kur'ani që ka zvitë Allahu Subhanahu wa ta'ala, Kur'ani që ka zbita Allah Gjellë Gjellalu pejgamberin e Islam për 23 vjet, ky Kur'an nuk ka ardh veç ashtu për me lezue, me e pos për bereqet në për rafta, me e majt në gjep për bereqet, edhe kështë më rafta. Ky Kur'an prej shkronjës par, Bismillahirrahmanirrahim, surën Fatiha, deri në shkronjën e fundit, surën Nas, ka ardh që na me lezu, me meditu, edhe me vepru. Në qofë se mund bënë njëra për tyre, ka defekt besimin tonë. Ka orë Kur'ani që na me u eduku me këtë Kur'an. A e paramdojmë tash, shok të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, para se me pranu islamin. Kam pas prej moralit çështje të mira, dhe kam pas disa pika të moralit këqia. Me të cilë ka orë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me a hek këqia, me a avancu të mirat. Kam pas mëkate, kam pas gjunahe, kam pas shirkijate, qka s'kam pas? Ata me Kur'an, janë eduku, janë bo tërbije. E dalimi i madh është mes mësimit edhe edukimit. Se mësimi është i lejtë. E merë faqën, e merë materialin që e kime hinë test, e mësën, hinë test, e testit në mirë. Ama islami nuk është kështu. Kur'ani nuk është kështu. Suneti pejgamberit islam nuk është kështu. Pra Kur'ani dhe suneti nuk ka nërë për mi lexuna. Për mi mësuna. Ka orë Kur'ani dhe suneti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për më na eduku nejne. E edukimi, a bat me njerë? A zbat me njerë edukimi. Jo rasish Allah neve në kalon periudhën e fëmiris, 12, 13, 14, 15 vite, që këtë periudhë kohore për indërit, ti edukoj fëmit e tyre. Pse? Për shak se edukimi nuk bat për dy ditë. Që na përëzim një ajtë Kur'anor. Kullil muminin e jagut du min absarihim wa ahfadhu furujahum. Thuaj besimtarve le ta ulin shikimin dhe le t'jen kujdesshëm kaqshi ndaj organeve gjinitale. A e mësum, unë e ledova, e përktheva, a e mësut, që besimtari duhet me ul shikimin kur dale për jashtë. Dil së ka këdhe ulin shikimin të shofme. Që është ka marrë vera, dil ka qërë qanka, dil ka qërë shia mazdarke, edhe ulin shikimin. Ti e di, ama i ulin shikimin. E për me ul shikimin, dush me e bo vetën tërbije, dush me eduku. E që edukon vetën tane? Të i dhe nëzarë, të u mundu. Apo fëmija shkon e prejkë shtekejnë, është i gishtin. Shkon prindi i thotë, ma baba se të të zestruja. E largon. Ta ma baba këtë në kryje, fëmija, apo shkon e shtë i gishtin. Saj nuk e di, pa e zonë struja nuk e di qka. Ka qef me shtë i gishtin, me e provua. A thotë baba, pala unë i thash njerë, shka dojnë të bojë, ja, shkon edhe njerë ja i gishtin. Shkon edhe njerë ja gishtin, ja rast një shpull, e pengon, me rizolir, e njit, me asit barda, e shtim rejna. Pse? Me e pengu, me e bat tërbije, edukat fëmijen, se këtu, kur ta shtish gishtin, dzestruja. Dhe kështu është qështja me neve, kërshia Allahu subhanu ta'ala. Allah neve në thot një fjal, në i urdhen, në i ndalejs, qiftion që kërë ka përci shumë do vite, dikush gjysën, dikush ma fpak, dikush ma shumë, është shumë më vështirë me elon karakterin e vjetër të keq dhe me u bo me karakter të Kur'anit. Është rand, ama banë, të dini. Dikush thot, ujku qimën e ndryshon, tabiatën e ndryshon, besimtari, kur të zotë rrugën e Allahut dhe e ka seriosisht, sinqerisht për Allahun, fejen,
e ndryshon tabiatin e kesh që e ka. Se na si besimtari na të obligum që tabiatin ton ta kena në përpushmëri me Kur'anin dhe Sunetin. Allah unë e kam tabiat që shtu si në ndryshoj, kime e ndryshua. Si dush më konë muslimani mirë, kime e ndryshua. Që së është e keq e tabiat, kime e ndryshua. Po Allah unë e kam, kime e ndryshua. Si dush më konë mirë, si dush me tu me gjahiljet, jeto, së problem, ti lirje. Allah së ta ka imponu ti islamin. Të kalon të lirë, ta ka lip islamin dhe të kalon të lirë. Ama ne si kur dënohësh për atë tabiatin e keq, më suj se këmë ditë. Pse se Allah ka dërgu Kur'anin. E që këtë Kur'an të na ka ardhë për me nabot të rbije. Qafirat në gone për nga mërë islam e kanë kuptu për nga mërë islam me një lafë, me një fjallë. Kër e ka thonë, thuni la ilaha illallah, keni me shpëtue, ato e kanë kuptu e që ketë tabiatin që ka e kanë, kretë adhurime që ka e kanë, kretë tradita që ka i kanë, kretë zakone që ka i kanë, kretë atë filmin që ata e kanë jetue, kretë të me lënë anësh, veç me një fjallë e kanë kuptue. Së është dash me i kalëzut detale, me bo këte, me bo ate, kjo kështu, ajo kështu, një fjallë. Kanë qenë njës të menqë. Ka thonë thuni, la ilaha illallah, keni me shpëtu. Ka thonë, që e gjale l'alihet e ilahën wahida, inna ha dhe në shejë unë uja. A të dosh me i bo krejt adhurum që na i kena, një, kjo është një qështje shumë e quditshme. Pra të kam pas të adhurum të ndryshëm. Latin, uzën, filanin, alanin, druj, statuja, gurzi, hurma, palma, yje, djelin, anën, qelin, rejt. I kanë adhuru, i badet i kanë bo. Kanë bo namaz për ta, kanë bo sadaka për ta, kurban kanë bo. Krejt që të adhurum, një mi bo. Ja, dhe kjo, zvallë kështë. Kjo është e zamanin tonë, të adhini vëzri. Kër i thu dikush, kër i thu dikujna, se la ilahe illallah, Muhammed Rasulullah do me thonë komplet jeta jote, si të qëri sytë saba, derin brame kur të flesht, duhet me qenë që shka thënë Allah dhe pejgamberi sa. Ja, dhe shumë hankën është. Jo, besara, shumë letë është. Allahu nuk e obligon, nuk e randon njeriu për të mundësive. Pasi që Allah subhanu tala në pas ka obligu neve që nga momenti kër i qelim sytë, derin brame kur bim me flejt dhe imbilin sytë së fundmi herë, në pas ka obligu me tu si pas fjale së Allah, si pas Kur'anit, kjo do me thonë që na mujna me e bo. Pegamber a.s.m. i ka realizu për 24 orë mbi 1000 sunete. Mbi 1000 sunete i ka bo. Parëndot të ashtim i bo 1000 sunete. Anë dërës nuk vënë me kërë, në qilin dhe, të futuru pi imanit. Pi takvalokut, qa që i forë që ka bash. Pegamber e sa mi ka bërë për 24 orë 1000. Për dit ka 1000. Neve në shaka përsen, ta në zhivotit, ta njëta, së një bëjna 1000. Pegamber e sa mi ka bërë bi 1000. Do me thonë, a i pas ka bërë. A va mërmenja që si ka bërë dhe sahabët. A va mërmenja që qëto sënete që pegamber e sa mi ka bërë. E këto sënete, që për asa mi ka bo, na i dina, cilat i ka bo, janë shkrujt, në për libra, këtë sunet, mbi 1000. Këto sunete që i ka bo për asa, ku që i ka trasvetu të na? Ku që në ka galdu, pika e din na? Sahabët. Ana merë neve menja që sahabët në kanë galdu neve, ma to si kanë bo veta. Ato për këtë qka kanë qenë gjerata me e mi? Pse? Se qka kanë dëgju për pejgamberit e islam? Qka kanë po të pejgamberit e islam? Ata e kanë bo dhe vetë. Edhe pasat e kanë të regu edhe neve. Që pejgamberi sa më ka bëu këtë vepër. A mund me paramenduta finansa bio? Më ka transmetuar një hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që e ka bëu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për vlerën e asaj vepre, ama ai vetë se ka bëu. Ky sahabia se ka bëu, vetë na ka dhënë, ama vetë se ka bëu. Kjo është mendim i keq për sahabët. Kjo është mendim më nuk keq për sahabët, më nuk çështon. Sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam au janë munduën maksimum me praktikuar çka ka bëu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Në e thamë edhe nushqim edhe nushqim. Edhe sahani kër e ka fshi për asam, sikur për asam e ka nushqim. E ka fshi kështu, qashtu janë mundurë. Kër ka flet për asam e ka mundurë dorë, ata edhe ata e ka mundurë dorë. Për qdo lëvizit që për asam e ka po, ata e mundurë, ka pështy për asam. Kër ka pështy, ka shku e ka mërë pështimën. Se pështimë ative për e qeqme. Na i kimi ka, e ka mërë kimën. Se ka lome me prek në tokë për nga me njësër Allah a.s. E normal, kjo gjenerat ka që gjenerata me e mirë. Se i kanë po sytë 4. Vesht 4. Se çka ka me thonë, se çka me vru pejgamberi, çka me vepru pejgamberi sa stem. E jo besimtarët, kur u tha pejgamberi sa stem, thuni la ilahe illallah, keni me shpëtua, ata e kuptun këtë realitet. Se ky është të dash
me na fug nuj ketë adhurimet, ibadetet që na i bojna, fejnë e babalarve tonë, ky babalarë tonë i konsideron të devijun, edhe kështu më radhë, edhe ketë na, mu po me një fejnë. Kjo është shumë e madhe. Elusim Allahu që Allahu të na e kuptim nga jetë atë nga mberit, sallallahu aleyhi wa sallam, subhanakallahu, alhamdulillahi, la ilaha illa ente, astaghfiruka wa atubu ilaik.